Komuna e Ferisajt posynon që përmes projekteve të Bashkimit Evropian të realizoj disa projekte infrastrukturore me rëndësi. Një takim i fundit me përfaqësues të Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim ka specifikuar disa projekte. Detaje rreth këtij takimi dhe projekteve që planifikohen të realizohen i bëri të ditur zëdhënës i Komunës së Ferisajt Selim Arifci. Komuna Ferisaj, edhe në këtë vit që po jemi domethënë vitin 2022, ka filluar domethënë marrëdhënie të mira apo marrëveshje bashkëpunimi me shumë organizata ndërkombëtare që kanë fokus investimet kapitale në komunën e Ferisaj dhe ne kemi ashtu siç e theksuat edhe ju, sot së bashku me kryetarin e komunës zotin Lulzim Aliu, pas disa takimeve të tjera të stafit teknik që kemi qenë së bashku, sot në një kategori tjetër domethënë të shefit të zyrë, të shefit të bankës dhe të nënkryetarit Aliu, u takuam me menaxhmentin e bankës për evropiane për zhvillim dhe rindërtim dhe fokusi i takimeve ishte mundësia e investimeve të kësaj banke në komunën e Ferisaj. Ne diskutuam disa çështje me rëndësi jetike për komunën e Ferisaj, siç janë domethënë rregullimi i shkollave dhe objekteve administrative të komunës e Ferisaj, që kanë për qëllim domethënë eficiencën e energjisë të këtyne objekteve. Gjithashtu kategori tjetër ishte edhe biseda për transportin urban, pastaj edhe për kategori tjera si qanë beturinat dhe nevojët e tjera të komunës e Ferisaj. Ne morëm ga dishmërin nga menaxhmentin e fjallë, që komuna Ferisaj do tjetë ndër komunat prioritare se përket zhvillimit, dhe më thënë investimeve zhvillimore të kësaj banke, si qanë edhe komunat e tjera Prishtinës dhe Prizrenit, që kanë marrëveshje bashkëpunimi me këtë institucion kredibil, dhe dhe më thënë morëm zotimin edhe ne nga kjo kategori, nga menaxhmentin në fjalë, që komuna Ferisa do të jetë thash prioritare se përket investimeve dhe presim që këtë vit, domethënë fillojnë, domethënë bisedimet më intenzive sa i përket investimeve të tyre dhe presim domethënë finalizimin e këtij marrëveshje, e kësaj marrëveshje siç kemi bërë domethënë edhe me investime të tjera. Transporti urban në qytetin e Ferisajt është me diskutuar prej kohësh. Plan ky që sipas zëdhënësit Marifci, edhe pse është proces më i gjatë, ka qenë dhe mbetet prioritet i komunës. Komuna Ferisajt ka domethënë prioritet. Ju e dini që ka filluar edhe ndërtimi i stacionit të ri të stacionit të autobuseve, domethënë pritet dislokimi nga qendra tek domethënë tek vendi i caktuar ku është të bërë ndërtimi i stacionit. Mirë po, aja që ka lenë cekët për shikusit, është që është një kategori gogja të quaj ndërlikuar, sepse pritë të bëhet një proces fizibiliteti, se si do të bëhet në më thënë ndërlidhja e këtyne lidhjeve urbane të autobuseve. Ne dim që komuna Kryeqyteti Prishtinës ka pasur shumë problematikë sa i përket transportit urban dhe edhe Berzhi domethënë ishte sugjerimi i tyre që mos bëjmë gabim që si kanë bërë me kryeqytetin, mirë po ajo punë që do të bëhet bëhet konform dispozitave ligjore dhe normalisht konform nevojave të qytetarëve të komunës së Ferisaj. Ne jemi koshient se Ferisajt i do transporti urban, sepse siç e dim qytetarët e qytetit Ferisajt është hapur jashtëzakonisht shumë viteve të fundit dhe nevoja për këtë kategori thash për transportin urban është shumë e nevojshme. Mirë po, ajo që ka mund cekët është se nuk është domethënë proces i shkurtër, sepse thash duhet bëhet proces i fizibilitetit apo mobilitetit siç quajnë ekspertët dhe të shikohet domethënë thash edhe në fillim se në cilat pika duhet të dërgohen autobusët urban, sot duhet të jenë ato autobusë urban, thash është pjesë ekspertëve që do ta caktojnë me një dokument posaçëm që do të dorëzohet kryetorit komunës. Por Marifci përmend një nga planet që është me më së shumti rëndësi dhe konsideruar si plan i parë si për komunën, po ashtu edhe për Bankën Evropiane. Ajo çka kemi pasur më shumë, domethënë pika të përbashkëta, që ka mundësi edhe bashkëpunimi me institucionin në fjalë, është tek energjia eficiente, që po shpresojmë që të gjitha objektet publike të komunës së Ferisaj apo ato cilat janë me nevojë më shumë,
të bëhet domethënë rregullimi i tyre qoftë me fasadim të jashtëm apo me ndryrimin e dritareve dhe dyreve apo edhe ndryrimi total të atij objekti. Kjo është më prioritare thash edhe për institucionin e Bergjit edhe për komunën e Ferizajt, sepse kemi pasur më shumë domethënë pika të përbashkëta dhe mundësia e investimit është më e shpejtë sa në këtë kategori të tjera. Mirë po pala në anash edhe në mandatin 4 vjeçar dy kategori, të cilat ishin ide domethënë të kryetarit të komunës së bashku me nënkryetarin e komunës, që i prezantuam domethënë Bankës për Zhvillim dhe Rindërtim të Evropës. Edhe aty në domethënë ishin në domenin e investimit të tyre. Mirë po thash, kjo është pika e parë, domethënë eficienca e energjisë se përket objekteve komunale është më prioritare tek ta, por pale në anash edhe ato edhe transportin urban dhe punën e rregullimit të mbeturinave të ngurta të komunës së Ferizaj. Ferisa e shumë shpesh marrë mbështetje nga organizatat të ndryshme botërore për realizimin e projekteve në favor të qytetarëve.